Vreau să vă înlocui. Eu nu vă știesc. Ni pe stii vestesc. Eu știesc. De aici stau din plană. Sărbătorët i bushin Dibranët, Macedonii. Kuksi në Kosovë. Po, për ta shit naftën këtu. Korqa po kështu në Macedonii. Ti japim fund, sër. Inshallah. Me 25 prill, votojmë gjithë për ndryshimin.
dhe ndryshimi do të ndihet kudo. Një nga fushat kryesore do të jetë kostoja, kosta e prodhimit. Nafta, energjia, ulja taksave, heqja e terrorit të administratës shtatimore do t'ju bëj të ndiheni në radhë parë çliruar nga ana psikologjike dhe nga ana dytë do të ndezë prap besimin dhe motorët e ekonomisë. Se vetëm kështu vjen konsumi, forcohen ju, forcohet biznesi vogël, forcohet Shqipëria. Që ju ftoj të gjithë me biznesin e vogël kemi një marrëdhënie shumë të ngushtë, kemi nënshkruar një marrëveshje e cila do të bëjë realitet gjitha zotimet tona. Mosu dorëzoni edhe dy javë gjithë bashkë për ndryshimin. Fitore! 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 Fitore!
sa të vëndë e 20% ullje, këtu ka shku rriti 20%, në faktë në bërë, e mërë. E ka të pa mundu? Ja, ku kam që punë ka, po prishën, ka ka edhe, të i hedhin. Jo, s'ka të hedhin, ja. Po prishën, pasi... Do hedhin që ka parët, me 25 prishën. Uqia blesë është ti. Unë kam 10 vjetë biznes, kam gjopa në kuris, kësa që vërije, po të punë e kërëtëve që ka uto, si do u Livova, krishta e shati, po. Vjen edhe thot ku e ke faturën e një që paga si një qatarë. Kjo e gjë faturën e një qatarë. Kama si qësaj, jam një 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 Këtu të ty, preket ajo që më thonë fermeri këtë do ku i takoj. Fermeri, erdi, saj ke këtu bëhet lafi 1.000 lekshin, 5.000 lekshin. A ma lejt, ka rritë punë të 1.000 lekshin. Ma lejt 1.000 lekshin, ma lejt më ta marrë. Po të mishë 1.000 lekshin. Po, visë të dojnë të shushë. Shushë, shushë. Zorë, visë të dojnë. Zorë, që të këtë të shohë. Unë duke emra, se të borgje, si ti marim. Absolutisht po, absolutisht. Kjo është gjendje, kjo është gjendje. Atë që dëgjoj këtu nga ty e dëgjoj këtu nga fermeri. Po këtu dhe e shoh. Do thon, nuk paguajmë dot fida, nuk paguajmë dot far, nuk paguajmë dot pesticide. DAP-i është trenduar. Nuk paguajmë dot mekanikën kujsore. Se Maqilla është vend produs. Për një arsye vetëm, e gjithë dibra. E gjithë dibra. E gjithë dibra është vend produs. Janë punëtor, njerëz punëtor, po në kujsi, në pemtari, në plektori. Dibra është shkuar në dëshek, pse nuk arrin do t'i paguajmë? Sepse jemi vetëm një vend pa subvencione. Cili është qëllimi i subvencioneve? Në letra, jo subvencione në letra. Në letra, ke 300.000 vend në punë, po fash ke 5.000 njerëz. Ka 10 vjet që fikaj Italia, kam punuar atje me pjesën e bardhë, kam aftë diçka. E vetëm arsye është sepse Shqipëria ndryshe nga Maqedonia dhe Kosova nuk ka subvencione të tjera. Për arsye subvencione do të jetë ministri. Ti në gjendje të vi dhe të paguaj për inputet kujësore. Se qofë se ai nuk paguan do të inputet kujësore. Ai në çdo cikë të prodhimi zhvillohet borxh në vend që të cekit. E kishë një bisedë të shtruar, të qartë, edhe me fermerët e Dibrës, dhe të jesh i sigurt që masa tonë e subvencionet do të ndjeni shumë shpejt edhe ju. Shitësit e inputeve, sepse fermerët do të jetë në gjendje të blejë, ti kultivoj, ti shes dhe të nxjerr fitim në vend që të ke. Ti je bllokuar, ja po ke faktet. Sigurisht. Ti ka gjallë, ka bler, ka kafa. Sigurisht. Ka parkush. Ti ka bler. Ti ke bler. Blera i jep para smer kishë në fletore. Po, fletoria. Ky cikë negativiteti duhet marr fund me 25 prill. E keni ju në dorë. Me 25 prill e keni ju në dorë. Me dibranin ton. Zgjidhja është midis. Ministri ka dibra. Zgjidhja është më e madhe se kaq. Unë jam i nderuar që jam në dibra. E birë Dibranësh, por zgjidhja është më e madhe se kaq. Zgjidhja që ju do të bëni me 25 prill është do të jepni fund diskriminimit që ju ka bërë kjo qeveri. Zgjidhja që keni me 25 prill është do vazhdoni edhe 4 vjet tjera kështu. Mbani. Jo, unë mbani ofritorin e 4 vjet? Jo, jo. Apo do të votoni për programin ton të subvencioneve dhe kështu do ta ndini edhe ju njësoj si gjithë bizneset e tjera, në veçanti ju që mbështesni fermerët shqiptarë. Unë kam bërë me fermerët, jam i detyruar që kam bërë zgjedhje. Unë kam folë me të zotë Titan, jam... Dëmi gjithë bashkë, edhe dy javë për ndryshimin, dhe kutia. Absolutisht. Ti të mbushet. Për ndërre në zemra, bashkë për ndryshim. Fitore. Basho! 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 Yeah.
Shkojnë mbushin Serbatorët Maqedoni, i mbushin Kosovë, madje
Edhe nga qështë të tjera. Nga Elbasani, më thonë, Nabil Mëkollaj, me shku me mbush sërbatorin 100 milion njëk firë, 100 milion. Po, ndinë. Ku është përfiton nga kjo? Një grush njerëzish. Monopolistët e naftës. Evazionistët e naftës. Oligark. Cilësia e naftës këtu është më e dobët se atje. Dhe shqiptarët dëmtohen në palë. Pronarët e automjeteve. Transporti, që është një nga aktivitetet kryesore ekonomike. Ndikon drejt për drejt të çmimi i gjithë çka në Shqipëri. Nga buka gojës të çdo shërbim. Ndaj me heqjen e taksës rama mbi naftën, 240 lekë për litër, dhe me kontrollin ndaj cilësisë naftës dhe kundër evazionit, jeni të sigurt që Shqipëria dhe shqiptarët do kenë të njëjtat kushte sa i përket karburantit dhe energjisë, siç ka edhe qytetari i Maqedonisë Veriut, edhe qytetari i Kosovës. Ku ne e dim që tek shqiptarët e Maqedonisë dhe në Kosovë jemi një popull, jemi një kom. Ajo që na kanë dar është keqçeverisja. Me 25 prill të japim fund keqçeverisjes duke u bashkuar të gjithë me votë për ndryshimin në Rosputoja. Vamos ni foto.